Hovi i Omikronit po detyron qeverinë e Kosovës të mendojë për ashpërsimin e masave anti-Covid. Mirpo, çastje tjetër ndaj këtij varianti të virusit ka Britania e Madhe. Ndonë se po regjistron mbi 100.000 të infektuar në ditë, ka filluar hapja e vendit. Specialistja shëndetit publik në këtë vend evropian, Ardiana Gjini, tregon se lirimi masave ka filluar pasi shkalla hospitalizimit është e ulët për të vaksinuarit. Varianti Omikron në një popullat me imunitet mjaft të lartë dhe atë gati plotësisht me imunitet të lartë nga shkalla e lartë e vaksinimit, është se nuk shkakton së mund shmëri të lartë. Ndryshe nga Anglia, në Kosovë paralajmërohet që ora policore të rikthehet nga ora 22. Për ish-drejtorin e policisë, tani deputet opozitar, ky vendim nuk është i qelluar me që forcat e rendit kanë mjaft punë në këtë periudhë të vitit. Është e panevojshme, edhe ashtu tash është dimër, është thotë para orës 22 shumë pak njerëz në rrugë, ndërsa nëse ne e vendosim mos mpunoj orën policore, prapë një numër më i madh njerëz do të jetë nëpër markete, nëpër dyqane për të furnizuar dhe efekti do të jetë i njëjtë. Por çala i kërkon kujdes me të shtuar personal të secilit, njëjt sikur edhe një qytetar. Nuk është mirë më bëhë ashtu, po ta na kurse krijojmë kulturën vetë, mu mbrojt, atëherë nuk shkon me imponima. Kufizimin e levizjes po e kritikon edhe një tjetër, që shton se duhet bashkjetoj me pandemin. Folën përse që asëherë atë asëvarë, se nuk e ndihmon e që kur flejmë, atëherë s'ka nevoj asëvarë për njësorë me pas. Kur jemi në alë punës njërës, s'ka nevoj me përnu, me komuniku, me jetu. Aktualisht ora policore është në fuqi nga ora 24 deri në 5.